Mi fai la mano smuul, invece pa. Po vë zgjë amiti, do të kemi një pronuncim edhe nga zotëri amiti. Kemë dorëzuar pronuncimin. Po, e kemi dorëzuar listën, pronuncimin sigurisht do ta merrni në parti. Po sonte apo kur? Sonte jo, pa merrni nesër. A ka pasur pakënaqësi në koalicionin tuaj? Kesh, nuk ka pas pakënaqësi, ne kemi dorëzuar një listë që do të jetë fituese. As gjithë Osmani, nesër do ta shihni kush është në listë.